Ishulli Angjëllor. Një vend i mrekullueshëm, një vend misterios. Shtëpia ime. Unë jam rritari këtij vendi. Unë po shoh mjeshtrin e smeraldit dhe çdo gjë që jeton këtu. Le të themi në një farë mënyre, të gjithë bimët dhe kafshët, por çdo gjë e civilizuar është zhdukur nga ishulli. Unë i bëj gjërat në mënyrën time, dhe ashtu siç i pëlqej. Nuk më nevojitet asnjëri në gjërat e mia. Por ndonjëherë, unë mendoj se si do të ishin gjërat nëse nuk do të kisha unë këtë përgjegjësi. Por pse unë u zgjodha për këtë detyrë? Por ndoshta është karma e saj. Mirja vite më parë, pararësit e mi u përpoqën të vidhin një fuqi që nuk u i përkiste atyre. Pyetja është, cila fuqi ishte në të vërtet? Kush ja ndërtoi këtë faltore smeraldëve dhe kush kuan ato? Për të mbrojtur shtëpinë time, duhet të di çdo dobësi të mundshme. Unë kam eksploruar ishullin në të gjithë pjesën e saj, por gjithsesi, arrit të gjej diçka të re çdo ditë. Kam gjetur rrugë të reja ndërmjet rajoneve, rënoja të fisëve të ndryshme të ekipës dhe mbetjet e disa grupeve që erdhën këtu më parë. Dalo pak vogëlush, unë do të ndihmoj. Hej, shiko pak. Shiko këtë. Kjo është jo se çfarë po kërkon, apo jo? Kjo është ndryshe. Duket e vjetër. Edhe më e vjetër se këto rënoja. Pyes veten. Çfarë ishte ajo? Çfarë? Ku ndodhem unë? Ky nuk është ishulli im. A është kjo një nga hilet e tua, Eggman? Tregojë veten. Oh, prisni pak, djema. Ju a bësha gropën të gjithve juve. Kush do të çoftë që është pas kësaj, bën mirë ta tërgoj veten tani. Ne do ta zgjidhim këtë në një luftë të drejtë. Dhe pasi unë të fitoj, ju do të më tërgoni në shtëpi. E kuptuat? Çfarë? Huh?
dhe kështu më pëlqen. Nuk kam nevojë për askënd tjetër që unë t'ja dalë mban. Por ndonjëherë,